Mirë, jemi rikthyer edhe një herë këtu në Dita Jon në ekranin aty CNN tani për të folur pak për këtë që ishte edhe, si thua, ngjarja e fundjavës, samiti ballkanik, i tretë takim i këtij samiti, i cili u zhvillua në Shqipëri për herë të parë, solli këtu presidentin e Serbisë Vučić përmes shumë protestash dhe pankartash ndaj tij. Megjithatë do të flasim pak me afrimin për të mirën dhe të keqen e këtij samiti ballkanik. Ishte kjo një tradhti kombëtare siç e kanë etiketuar disa, apo ishte ky një hap i kohës që Shqipëria bashkë me vendet e tjera duhet ta marrin të ecin përpara. Afrimi, mëngjes mirë se ka ardhur. Mëngjes. Fakt për ta vazhduar pikërisht aty ku la Blendi. Ky samit si i tretë mbas Novi Sadit, Orit, Durrësit pritet në Serbi për të zhvilluar më vonë. Si e shikon? Ku si qëndron Shqipëria në tërë këtë organizëm? E para kjo është një nisme muajve të fundit dhe gati gati është një nisme dëshpërimi, domthonë pas vendimit të Bashkimit Evropian për disa vende të Ballkanit përfshirë dhe Shqipërinë, është një gjetje momenti të fundit për të heqë vëmendjen dhe për treguar që edhe kur nuk ka një vendimmarrje evropiane për ne, vendet e rajonit mund të prodhojnë politikë. Kjo që nuk përbën ndonjë strategji afatgjat, sa ndodhet një duke qenë një akt dëshpërimi deri diku është për konsum disa mujor. Ndoshta pas një viti nuk do kemi nisëm të tillë, por për momentin ajo po funksionon. E dyta, çdo partner ndërkombëtar, përfshirë dhe SBA dhe BE-a, pëlqen idenë që vendet e rajonit bashkëpunojnë njëra me tjetrën, nuk është hera parë që ndodh kjo gjë. Ana kanë bërë pothuajse gjithë kryeministrat, dhe deri diku kanë bërë jo se kanë dashur vërtet të programojnë një bashkëpunim rajonal, por përfitu kredenciale. Sepse nëse ne marrim tregusit ekonomik shkëmbimeve ekonomike, qoftë edhe kulturore, qoftë edhe shkencore, qoftë akademike, praktikisht shqiptarët nuk i kanë me vendet e rajonit, kanë me vende të tjera perëndimore ose me vende të tjera fqinje. Kështu që nuk presim të kemi një përfitim madh. Por palët po përdorin dhe njeriu që përfiton më shumë pastaj në këtë rast është rasti i presidentit serbis për arsye specifike të vendit tij. Sepse kërkon të përfitojë kredencialin rajon dhe po i fiton, dhe nga ana tjetër goditet vendi që është kryesor, po themin Kosova në këtë rast. Pra ti shikon më tepër si një lojë, si një strategji politike sesa ekonomike. Pra, është, vendet mund të përfitojnë nga kjo marrëveshje. Duke i referuar edhe fjalës në konotacion të vetë fundit, duke që ka një strategji, ka një tradhti. Kam përshtypjen nuk ka as strategji dhe as projekt. Do këtu është heci me konferencë shtypi dhe me show. Nëse ju hiqni pjesën e deklaratave të zotit Rama, qoftë në Orë, qoftë edhe në Tiranë, kundër liderëve të Kosovës dhe kundër Kosovës, gjithçka do kishte qenë normale. Në momentin që ai zodhi samitin rajonal për sulmuar Kosovën, në Orë pak me fjalë me ulur apo themi, kurse në Tiranë me arrogancë të pa imagjinueshme dhe të pa shoq, që asnjë udhëheqës shqiptar nuk e ka bërë në vite, dhe i diku kjo prodhoi konflikt. Çfarë ishte eksaktësisht afrim që të bëri përshtypje për ta quajtur një shprehje arrogance pa shoqje, siç sapo bëre nga ato që tha kryeministri? Po e para nuk ndodh marrëdhënie diplomatike kurrë që një kryeminist të fyej një kryeminist të vendit tjetër, sidomos kryeminist shqiptar ndaj një kryeministi shqiptar. Kur e quajti gënjeshtar, zonë. Jo vetëm gënjeshtar, quajti edhe me epitete të tjera. Dhe e dyta, I paditur, pati disa epitete fyse. E dyta, kush ishte thelbi kryesor i politikës jashtme? Presidenti serb akuzon Kosovën që nuk është e gatshëm për integrim dhe nuk është e gatshëm për dialog. E njëjta tezë u përdor nga Rama në konferencën shtypin Tiranë, duke akuzuar Kosovën për vetëizolim kur praktikisht nuk është Kosova vetëizoluar. Kosova ka dy probleme. Së pari nuk është përfshirë në këtë nismë, nuk është përfshirë në momentin kur ndodhi, por është përfshirë gjatë procesit. Do thotë nuk është ndjera barabartë dhe këtu është përgjegjësia e Tiranës. Së dyti nuk është e konsultuar, dhe së treti ndodhet një vakum politik ku nuk ka një qeveri legjitime për shkak se nuk parin pale për ta krijuar qeverinë e re. Dhe në këtë rrethim që samiti ecën tepër shpejt edhe në kohën kur Kosova është në një far pauze, që mund të ishte pritur që këto takime të bëheshin po të pak më të zgjatura në kohën më të gjatë. Ne kemi pasur, unë dua të rikthem kohë. Për herë para konfliktit kemi pasur vitin 96 midis Tiranës dhe Prishtinës. Dhe në atë kohë presidenti Rugova ka lëshuar një deklaratë që ngelet deri diku deviz për gjithë politikën e Kosovës. Asnjë lider politik në Tiranë nuk mund të flasë për Kosovën pa konsultuar me Kosovën. Dhe praktikisht i njëjta tezë vlen edhe tani. Në momentin që merret një nismë që lidhet edhe për Kosovën dhe bëhet fjalë për një projekt rajonal ku përfshihet Kosova direkt apo indirekt, duhet që Tirana zyrtarë të komunikojë me Kosovën. Nuk komunikohet me konferencë shtypi, ka mekanizma të tjerë dhe në këtë rast, duket se për shkak zoti Rama kontrollon gjitha pushtetin në Shqipëri. Ndihet mersisht i fuqishëm, arrogant, gati-gati i pakritikueshëm. Atëra i mendon që i linte drejta për ta bërë këtë edhe në Kosovë, dhe ai pati edhe konotacion negativ ndaj kryeministrit kandidat për zotit Kurti. Kështu që të gjitha këto sjellje tregojnë që praktikisht nuk pati një strategji, ai e drejton Kosovën si shtojc politikës së brendshme dhe ky është një gabim. Nëse ministri ynë në detyrë i jashtëm ose kryeministri do konsultoheshin me liderit të Kosovës, pavarësisht se Kosova mund mos ishte pjesë për momentin për arsyet e saj, atëherë do kishim një situatë krejt tjetër.
Fakti që këzodhe që të mos konsultohet, po të denigrojnë në mirë publike, është nësi dhe pas shemë dhoni bashkom, zëtë drama, kur ka deklaruar disa erë që nuk është ekspert në politikën e jashtë. Në fakt janë thënë shumë gjatë këtyre ditëve përgjigje dhe kundërpërgjigje, por zoti Aradina i tha që kjo mund të jetë ndoshta një pretekst edhe për të hequr taksën e Kosovës me Serbinë. Unë mendoj që edhe zoti Aradina po bën njëtin gabim. Në nuk mundet të komunikojnë dy kryeministrat tan me këtë gjuhë siç kanë komunikuar muaj të fundit. Nuk mundet t'i thonë një gjetet as gënjeshtar, edhe nëse ka pasur kontradikta të brendshme në samitin e famshëm në Berlin apo në struktura tjera, do duhet që t'i mbajnë jashtë kamrave, jashtë mediave, nuk duhet t'i përdorin për qëllime elektorale. Se në fund fare nuk është problemi që dëmtohet Ramushi, Rama apo një individ të caktuar, dëmtohet faktori shqiptar dhe ky është lajmi më i mirë për kundërshtarët e faktorit shqiptar në rajon. Dhe është lajmi i keq për partnerët tanë ndërkombëtar kur ata supozojnë që shqiptarët paktën duhet merren vesh për gjërat kryesore të tyre. Në këtë rast ne kuptojmë një gjatë thjesht atë që është e njohur, por praktikisht nuk thuhet gjithmonë, nuk kemi marrëdhënie nacionale me Shqipërisë së Kosovës. Nuk ka institucione që komunikojnë, nuk ka strukturë që monitoron dhe komunikon njëri me tjetrin. Janë marrëdhënie personale. Dhe për sa kohë janë marrëdhënie personale, një qef media personale kthehet në krizën nacionale me dy vetë. Ka diçka që shkon si lavierës pak a shumë këtu. Vetëm para 2-3 javësh ne kishim forcat shpëtimit që erdhën nga Kosova, pati një shprehje të jashtëzakonshme solidariteti, qoftë kjo formën e ndihmave humanitare apo të njerëzve që erdhën për të gërmuar mbas tërmetit në Shqipëri. Dhe ishte një moment, natyrisht, moment solidar, moment afrimi, kur të ndjen që nuk je vetëm në Ballkan, ke një vllat vogël apo vllat madh që të qëndron krah. Dhe pikërisht mbas kësaj, pastaj ndodhi edhe kjo ku fillojnë dhe kryeministrat respektiv të shahen në distancë përmes deklaratave në një samit të rëndësishëm. Si ta pajtojmë këtë qëndrim të kombeve me qëndrimin e politikës. Mendoj që dy palet ranë viktime e propagandës, lojës serbe, sepse ata lëvizën me dy, gjatë saj periudhe, lëvizën me dy nivele. Niveli i parë që refuzimi i asaj qytet masakra e Çakut dhe një provokim që u bë Kosovës, dhe niveli tjetër ishte deklarata e zotit Vučić në Tiranë ku Çervia do jetë një nga vendet donatore kryesore për Shqipërinë. Dhe luaja diplomatike që ata bën në këtë, zurin kurth palën tonë, e cila u ndje pa përgatitur. Nëse për shembull do të ishte e përgatitur, nuk është thjesht vetëm thjesht e konsultës paraprake, po do të kishte një lloj shprehje e asaj që quhet realitet popullor. Nëse qytetarët shkojnë mirë dhe qytetarët merren vesh, qytetarët kanë respekt po një tjetër, detyra politike kanë vesh për t'i lësuar qytetarët, jo për t'i pënguar. Në fakt është interesante të shikosh edhe pozicionin e zotit Vučić në gjithë këtë histori, sepse ai ri aty dhe shikon se si nuk merren vesh Shqipëria dhe Kosova, të paktën nga pikpamja politike. Është ai është një politikan që gati është shumë i fuqishëm në vet, por gati është një lloj si gjithë tjerë, domun është një politikan arrogant, një gati shtypës i lirisë medias dhe i mendimit opozitar. Opozita ka muaj që proteston atje. Problemi është ai po përfiton nga situata për shkak sepse diplomacia e tij është më aktive dhe më funksionale se jona. Për herë të parë në histori do ketë një vend që drejton OSBE-n ku nuk ka ministër të jashtëm. Dhe ai që quhet ministër i jashtëm që është në detyrë nuk e kemi dëgjuar, nuk është me deadline, nuk arrin dot të krijojë as raporte me median, as me faktorët ndërkombëtar. Dhe këto ndopsi tona nuk lidhen me Serbinë. Çështja është edhe kjo lloj fushatë denigruese që ndodhi edhe në ca media të Kosovës ndaj kryeministrit të Shqipërisë ose Shqipërisë në indirekt. Mendoj që është emocionale, është gati gabuar. Të gjithë liderit politikë Kosovës kanë zituar për bërë marveshe me Serbinë dhe për bërë dialog me Serbinë. Që që nuk ka traltar me disë nësh, traltarin ata që dej diku i kanë marë shanset historike dhe i kanë keshpërdorë për arsye personale. Në drejtë. Po, me gjithë, pra, është quajtur tradhti kombëtare, ka pas lloj-lloj akuzash që janë hedhur. Për ta bërë publikut, kur ndodhin raste të tilla dhe ka konflikt, gjëja në normale që do të ndodhë është një seancë urgjente e parlamentit, ku kryeministri sharron gjithë pozicionin dhe bën analizën, jo seancë ku kryeministri bërtet, po kryeministri sharron dhe tregon përfitimet e vendit tonë me terma konkret. Fal, kur ka qenë kjo seancë? Kështu që, jo, do të mbetim pak te kjo, sepse ka pas, do ta themi, domethënë nga opinioni publik, po të shikosh rrjetet sociale, në meme, në ku diun se çfarë gjë, shpreh një farë që kanë qenë shumë kundër kësaj. Por në realitet, kjo marrëveshje nuk e mini Schengenit, nuk është asgjë ekstra asaj që do të ishte Bashkimi Evropian. Në Bashkimin Evropian, 95% e shqiptarëve thonë janë pro Bashkimit Evropian, do të ishte edhe Serbia. Kufit me Serbinë do të ishin gjithashtu të lirë, ekonomia serbe dhe jona do të përzihen si me gjithë anëtarët e tjerë të Bashkimit Evropian. Kështu që nuk është se po ndodh diçka që nuk e prisnim, apo po ndodhë një hapje ndaj Serbisë që nuk duhet të kishte qenë ashtu. Dhe dalim aty ku ti thoshe, a mos vallë është Serbia vetë që pja bënë më të vështirë Shqipërisë, dhe Ramës, dhe duke e shtirë këtë
farën, po themi, të konfliktualitetit. Sepse nëse do të kishim një Serbi, e cila pranon krimet e luftës, që sillet mirë, që thotë kërkojnë ndjes për sa ndodhi, le të ecim përpara, ky samit do të ishte një gjë shumë rutinë apo? E para, është saktë, do të thonë, gjithmonë Bashkimi Evropian dhe SBA kanë nxitur vendet e reja bashkëpunojnë. Dhe ideja e samitit, një bashkëpunim rajonal është histori e vjetër, është përsëritur gati nga çdo kryeminist i majtë i djathtë Shqipërisë. Problemi është që në momentin kur po ndodh, ai lloj konotacioni që zoti Rama i dha politikës së Kosovës, dhe rastit Kosovë me kritika publike e dëmtoi dhe e bëri headline. Nëse do mungonin këto element, kjo do ishte një nga ato lëvizjet që ne kemi parë në mënyrë vazhdueshme dhe nuk ka ndonjë efekt praktikisht në rajon. Për sa kohë që samiti u kthye indirekt kundër Kosovës dhe u denigruan liderit të Kosovës, deri diku gjithë samiti mori konotacion tjetër dhe kjo përbën momentin ku pati një acarim dhe një reagim masiv mediave dhe publikut në Kosovë. Së në fund fare ata i marrin informacionin nga konferenca e shtypit kryeministit dhe nëse dëgjoni kryeministin e Tiranës se si foli për Kosovën, ai foli më keq se çdo kryeministër që flet për Kosovën. Andaj edhe vendet që sinjojnë Kosovën nuk flasin më gjë për udhëzimin e Kosovës. Kur detyra e tyre është t'i respektojnë dhe kur thënë drejtën politikanë në Kosovë treguan më korrekt me politikanë në Shqipëri. Ata grindën një me jetin, po jo me ne dhe ky është dallimi i madh. Kështu që nëse heqim këtë element që krejtësisht personal, investim personal i gabuar, gjithçka tjetër është një proces normal, është një kriter, dhe fati që Bashkimi Evropian edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës nxisin dhe mbështesin. Është normale që të ndodhë më sot, të ndodhë tani. Kryeministri i Pritshëm i Kosovës Albin Kurti ka thënë që të paktën në përfaqësimet me ndërkombëtarët, gjë që deri tani e ka bërë zoti Thaçi, ai do të marr vetë pra, si thua, frenat e politikës kosovare në dorë. Mendon që kjo do të ndryshojë diçka në të ardhmen në politikbërjen ndërkombëtare të Kosovës? Skena në Kosovë është krejtë e ndryshme. Presidenti ka kompetenca të tjera dhe kryeministri, sidomos një kryeminist i zgjedhur me dy mandate më shumë sa pala tjetër, ka një pushtet krejt tjetër. Problemi është që ka një kurb shumë interesant në Kosovë. Njerëzit më radikal të Kosovës, luftëtarët e UÇK-s, në moment që kanë ardhur në pushtet, kanë qenë njerëzit më moderuar në raport me Serbinë. Dhe është interesante se si mundet që njerëzit që kanë luftuar bën njerëzit që duan me çdo kush marrveshje. Dhe zoti tha që është tipik për këtë gjë. Problemi që në këtë rast është edhe për Kosovën, le njëta gjë, duhet dialogojnë, duhet kuptohen, duhet bëjnë marrveshje. Nuk përfaqësojnë as Albinin, as Shastimin, po përfaqësojnë Kosovën dhe fakti që s'ka komunikim midis tyre. Dhe fati që Kosova na dha një leksion fantastik për zgjedhjet dhe nuk parin dot për 3 muaj bëj qeveri, ky është lajmi i keq për Kosovën. Kështu që zoti Kurti do duhet që e para të bëhet kryeminist, e dyta të krijojë një raport krejt tjetër edhe me Iranin, sepse them drejtën nuk mundesh të thuash që unë dua të krijoj raport shumë miqësor dhe të parandaloj gabimet e kaluara dhe protestosh Tiranë me degën lokale. Dhe të marrësh një pozicion i cili nuk e mban në Kosovë. Kështu që duhet të jetë më, siç kanë thënë ambasadori amerikan, një ambasador tjetër, një albin tjetër i cili është në takime diplomatike. Kjo vlen për të ndërtuar një politikë afatgjatë, por edhe në këtë rast është hera e parë që një kryeminist në detyrë, domthonë i zgjedhur, sulmohet pa marrë detyrën dhe kjo është përgjegjësia e Tiranës përsëri. Si do t'i komentosh pikërisht me qëse po shikojmë dhe pamjet e vetëvendosjes që protestojnë në Tiranë, pra natyrisht me vuçin përpara. Vetëvendosja në Tiranë është më shumë kërkon lajm sesa prodhon politik. Dhe duke kërkuar lajm Tirana është lehtë për gjetur lajm, por nuk është çështja vetëm protestosh, çështja të ofrosh. Vetëvendosja në Kosovë ka fituar zgjedhjet, nuk është më opozit, do të sillet si mazhorancë dhe kur i sillet si mazhorancë ke përgjegjësi krejt tjera. Kështu që unë nuk e gjykoj vetëvendosjen nga ajo çfarë ndodh në Tiranë, por nga ajo çfarë ndodh në Prishtinë. Doja që të ndaleshim një moment, të largoheshim nga po themi mini Schengeni ballkanik dhe kjo aspekti rajonal. E kthehemi pak vetëm për një sekondë, kemi edhe 2-3 minuta kohë. Tek njëri nga lajmet që u bë interesant gjatë fundjavës, dalja e këtij dokumenti të kreut SPAK-ut, Arben Krajës, i cili ka dhe një dënim. Ka qenë hetues në 1990-ën për shkeljet moralit komunist mbi të gjitha, siç ishte në atë. Si mendon se do të ndikojë kjo nga sfera politike dhe opinionit publik besueshmërinë, po themi, të SPAK-ut dhe qëndrueshmërinë vet në aspektin publik? Ka dy gjëra, së pari gjithë individet të cilët kanë mbaruar juridikun përpara vitit 90, po ti shikosh dosën, gjithë kanë probleme të tilla, sepse kjo ka qenë sistemi. Problemi është një dështim i demokracisë se si është e mundur që në 30 vjet nuk krijuam dot një elitë regjisore, e cila krijoi atë që quhet një moralin komunist, po të ketë moralin e ligjit kushtetutës dhe të krijojë një model të ri. Atë që nuk e kemi bërë këtë gjë, ne jemi detyruar të pranojmë atë çfarë vjen në ofertat aktuale. Dhe në ofertat aktuale, them drejtën, duke mos u marrë me emrin, po duke marrë me SPAK-un, është lajmi më i mirë në Shqipëri që ne kemi një strukturë SPAK-ut. Dhe ne duhet të gjykojmë ata njerëz nga ajo çfarë do bëjnë dhe jo nga ajo çfarë kanë bërë. Se në fund fare edhe në vitet 90 ata që rrëzuan komunizmin, shumica e tyre vinin nga komunizmi. Kjo që i takon që para se të shkojmë të gjejmë Arbenit ose diku tjetër një gabim për cilët ai vetë duhet t'i japë një sarim publik, do duhet i kërkojmë llogaritë atyre që ishin
drejtues dhe antar, po themi, të strukturës komuniste dhe që na janë kthyer demokratë të demokracisë. Kështu që ky është një problem aq kompleks sa personalisht dua ta ndaj në mënyrë të qartë dhe ta shohim spakun çfarë bën sot e pas. Sot e pas spaku ka pritshmëri aq të madhe sa nëse dështon kjo strukturë, dështon gjithçka çfarë ne besojmë. Dhe ky është problemi kryesor. Është strukturë e ngrihuar me shumë sforco, ndonjëherë edhe i kemi gjithë vezët në një sport, jashtë natyrës kushtetuese. Madje jashtë natyrës kushtetuese, është në shumë element, është me shumë vonesë, është me shumë pritshmëri. Në vendin me elite më të korruptuara politike, ata duhet gjykojnë dhe ata duhet tregojnë me akte konkrete që në këtë vend dikush që abuzon me pushtetin duhet shkojë para drejtësisë. Mm-hmm. Dhe tani nuk ka ndodhur. Ti mendon pra që pikërisht këto fakte që kanë dalë për kreun e SPAK-ut nuk do të kontestojnë më vonë çdo vendim që ai mund të marrë apo çdo hetim që mund të kryejë. Politikisht jo, paktën flasim, politikisht... sepse Partia Demokratike më njëherë doli me këtë fakt, si thua, duket sikur e ka një armë që nesër pastaj mund ta ngrejë. Të them të drejtën, për mua më shesuese ishte fotografia një antari tjetër SPAK-u me një politikan në momentin sesa dosja vitit 90. Partia Demokratike bën një akt mirë që e përkrahu SPAK-un zyrtarisht. Fakti që është për rezerva nuk është lejmë i keq. Domthonë është normale që kur shikon një fakt duhet distancohesh nga ai. Por për mua duhet që individet vetë të mbajnë një qendrim nëse kanë konflikt interesi të caktuar dhe duhet të jenë transparent me publikun dhe vetë struktura e SPAK-ut mos cënohet nga këtë lloj elementesh, po të ketë një integritet që nuk e ka pasur deri tani struktura e drejtësisë. Domthonë pjesë e presin ai shumë me përsërisë dhe shpresa jonë është që amerikanët dhe Bashkimi Evropian të përkrahin të strukturën dhe vërtet do ketë një rezultat. Megjithatë, a mendon se qoftë zoti Ulsi Maja, qoftë prokurori që u pan atje në një kafe së bashku, kanë të paktën detyrimin publik që të bëjnë një sqarim se pse ishin bashkë, çfarë po bisedonin? Nuk mendoj që të paktën ata duhet të bëjnë një deklarim publik. Edhe në rastin e zotit Kraja, edhe në rastin e zotit Dumani, nëse ai është fotografi, do duhet të kishte një deklarim publik pse ata kanë shkelur dhe ato që quhen normën publike të vonë etikës, në rastin konkret detyrimin ligjor që ka struktura e SPAK-ut mos pjesë e politikës. Mm-hmm. Si mund të pish kafe me një politikan dhe nëse ta gjykosh për korrupsion ose për shkelje kushtetuese? Edhe nëse Shqipëria është e vogël dhe gjithë jemi kushëri dhe ndonjëherë njerëzit takohen për kafe. Po pikërisht pse Shqipëria është e vogël dhe jemi në kushëri do duhet që pikërisht po është e njëjta gjë do duhet në mënyrë automatike të bëhet një sarim publik. Mm-hmm. Ne kemi pas një histori ku nëse kujtohet me një foto të antarit gjykatës lart dhe natë ku pati deklarim publik një tërheqje nga një proces. Mm-hmm. Pavarësisht se sa serioz është ajo, në këtë rast duhet një mjet standard në mënyrë që të bëhet besueshëm. Po, dhe për të ngelur ai SPAK-u që e dëshirojmë edhe për cilit kemi shumë pritshmëri gjithë. Po, fjalia e fundit. Unë nuk besoj te SPAK-u. Unë besoj tek amerikanët që qëndrojnë pas SPAK-ut. E mirë, aty i kemi të tërë shpresat. Kështu që është dalë me këtë që të bëjnë fotografi këta, unë nuk kam besim tek çështja e fotografisë dhe se me këtë takohen pa foto me foto. Me për rëndësi ka që nëse amerikanët vërtet duan luftojnë korrupsionin dhe tan asistojnë siç kanë premtuar, SPAK-u minimalisht nuk do të mbyll dosjet. Absolutisht. Mirë, afrim krasin që zonja e zotrin nga Institutit Studime Politike, është njëri ndër analistët e aty CNN, në divon që të qartësojmë disa prej ngjarjeve që vinë shpejta dhe si me furi her pasere. Shpresoj të ketë pak pushim këto ditë. Thua? Diçka situata. Të shohim, pritë, kemi akoma ditë për para, ja ke për të parë, mirë gjithsesi.